Vetëm gjatë dy ditëve të fundit në vendin tonë kanë hyrë nëpërmjet aeroportit të Rinasit 13.000 shqiptarë dhe qytetarë të huaj. Për të përballuar ngarkesën, policia ka angazhuar në këtë pikë 9 sportele në hyrje dhe 8 në dalje. Vëmendje e veçantë i është kushtuar edhe bllokimit të personave që kanë për qëllim kërkimin e azilit në Francë dhe vendet e tjera të Bashkimit Evropian. Policia kufitare ka kthyer mbrapsht 39 persona që donin të udhtonin drejt vendeve të BE-s. Gjithashtu, gjatë këtyre ditëve janë arrestuar 6 persona të shpallur në kërkim, si dhe janë proceduar penalisht në gjendje të lirë 4 të tjerë për falsifikim të pasaportave.